tendenca serbe në atë pjesë të Kosovës nuk kanë të ndonjë. Oroj, nëse mund të të pyes, prej sa kohësh, duke qenë se keni bërë dhe biseda për veriun e Kosovës, prej sa kohësh punonte aty? Kishte pasur herë të tjera incidente qoftë me grupe terroriste, me persona të cilët ishin pjesë e këtyre grupeve? Afrimi ka qenë i angazhuar në pjesën veriore me vitet e tëra dhe ka njohur mirë situatën po edhe territorin atë pjesë të Kosovës, kështu që incidente që vlen për të theksuar nuk personalisht nuk ka patur, mirë po incidentet ka paskoshme se që jeni të informuar edhe ju edhe opinioni, po thuaj se ka pasur në bazat ditore në pjesën veriore. Po, për të na dhënë pak ndjesi për te Afrim Bunjakut si ushtarak, pra si një person i rendit, si reshter, si ka qenë ai mes jush? A ka qenë ai një njeri i sert, i rënd, apo ka qenë një njeri i cili edhe dinte të takzonte jetën edhe të festonte ndoshta atëherë kur duhej festuar? Afrimi nga fëmijëria ka qenë një djalosh modest, i afërt për të gjithë, i dashur dhe i respektuar. Nuk ka qenë në atë stilin agresiv apo diçka, ka qenë i motur, ka qenë një doj i mirë, një kolegë i mirë, një pedagog i mirë, një prind i mirë, i afërt për gjithë. A nuk e